Serious Papas, vinit të shutërgjë që të tjerë. Për fejpa që e pasrojë me gjerë, do përja hëm të drejt për trejt ideve të lëvizjes për emancipimin e gruas, është pa dëshim Romani Hakis Tërmilit, si kur ti isha djallë. Fati i tijes, heroinës e Romanit, nuk është një historie veçuar, por me përpjekje për përgjithuar në tërsije të regruas shqiptare, të shqipur dhe pa të drejta, të privuar nga jeta qëtërore. Në përmjet vetores, ditarët të dijes, artës të shpinzive të saj, jepe tjeta saj e këtërën një transfilice, prejse dhe në bërtuese. Gjusë më në popë të shqiptare për femna, shkuar dhja, për e nuk e zonë asje të drejt, të gjitha të drejta të kamar shkullit. Unë, po t'isha gjarë, do t'i tërgojshë apë të smashkullore, se dora që përkun djepin është ta veqë në dullon përshin e parë njërëzis, sepse ajo dhe vetëm ajo e dritën jetën ka horizonte të ndritën në asë të tërta. Po t'a qisha pas ndonë, do t'a qisha që qatë dhe po t'a qisha të emën pashkonë, se gruja e të negi shëqisje zore, që ajo në polimi morali, që ajo në një shenjë të qenjës, që ajo në një farë në dashuriz vazhore në sërëzve. E kura lëvit pas zore, mojë e tamë shëqinja në një zore. Po t'isha qenjë qatë, do për t'isha